Zëvendës presidentja Kamala Harris, kandidate nga demokratët për postin e presidentit, pranoi ftesën e CNN për të debatuar me rivalin republikan, ish presidentin Donald Trump më 23 tetor. Ftesën për një debat të dy televizive e bëri nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Rrjeti televiziv CNN në ofroi të dy shtabeve të kandidatëve një format në të cilin Trump dhe Harris do të merrnin pyetje nga moderatorët për 90 minuta pa një audiencë live në studio. Por Trump e ka refuzuar këtë ftesë. Në një tubim në Karolinën e Jugut, kandidati republikan tha se tani është tepër vonë për të zhvilluar një tjetër debat. Ai argumentoi këtë me faktin se tashmë një pjesë e shteteve ka nisur të votojnë për zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Problemi për një debat tjetër është se është shumë vonë. Votimi tashmë ka filluar. Tani ajo dëshiron të bëjë një debat para zgjedhjeve me CNN, sepse po humbet keq. Kandidatët Harris dhe Trump zhvilluan një debat për herë të parë më 10 shtator, i cili sipas anketimeve u fituan nga zëvendës presidentja.